Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Një uni me kombinimin magjik që do t'ju largoj qimet e fityrës dhe bëj lukurën tuaj të shkëlqej. Limon dhe gjela loe vera për një lukur parruda. Ilaci natural që ju mund t'a përgatisni dhe t'a përdoni për një avë dhe do të mirë një rezultate të përhershme. Do t'ju duhet gjel, aloe vera, limon dhe sheqer. Hapi par, prite një limoni në dy pjesë, mirë një gjusmë në këti limoni. Hidh një gjel, aloe vera në të dhe fërkojni me butësi në lëkurën tuaj për 5 minuta. Pas 5 minuta, shlajni fityrën me ujë. Hapi dytë, Zhytni një gjus më limoni në sheqer dhe fërkojni me këtë fiturën tuaj. Shtypni limonin butësisht, ndërsa fërkojni kështu që dele lëngu. Bëni këtë pastrim për 10 minuta. Pas 10 minutash, lani fiturën tuaj me ujtë të thjesht. Ndishni këto hapa 3 herë në javë. Maska naturale që shduk qimet e fiturës. Një nga problemet estetike më të më dha për shumicën e grave janë qimet e fityrës dhe shumë për tyre, shkojnë edhe në gjëra ekstreme, duke shpenzuar mira para në heqen e tyre efektive. Ndër metodat më të njohura për heqen e qimeve të fityrës janë trajtimet me lazer dhe kremrat e ndryshme të cilat mund të japin rezultate të mira por gjithashtu mund të shkaktojnë në skuqje dhe irritim të lëkurës për shkakt të ndjeshmërisë së lëkurës, së fityrës, ndaj kimikateve që ato përmbajnë. Kjo është arsyeja pse gjithmonë është mirë të provoni një qasje me naturale. Këtu do të gjeni një recetë naturale e cila do të largoj qime tuaja të fityrës në më pak se 15 minuta dhe do t'alur lukurën tuaj të shkëlqyre shumë dhe të butë. Në fakt, kjo recetë është përdorur që në lindjen e mesme për përshejku me radhë dhe jo vetëm që heqë qimet e fityrës për gjithashtu e bërë lukurën tuaj të duket më e shëndechme, më e butë dhe plotë shkëlqim. Gjithë shkushë e ka provuar të pak të njëherë thonë sa ta e në habitu me rezultatet e shkëlqyra, Receta është e pasur me vitamina, minerale dhe antioksidant, një kombinimi fuqishëm që bën mrekulli për lëkurën tuaj. Përbërësit janë 2 lukë gjellë mjaltë, 1 lukë gjellë pastë mjellë të rëshërë, 2 lukë gjellë lëngë limoni. Si të përgatisni këtë masë, shtype një të rëshërën dhe i sa të kryojt një masë, si kur pudër dhe më pastë, shtoni dhe përbërstit e tjerë dhe i sa sërish të kryoni një masë homogene. Vendosëni këtë masë në zonën ku keni probleme dhe lërini të qëndroj për 15 minuta. Më pas, fshieni fityrën me ujtë të vakët dhe gjithë shka përfundoj. Vendosëni një krem hidratues dhe më pas për sëriteni këtë proces 2-3 herë në javë për një muaj më radhë edhe vetë do të shihni se do të mahniteni me rezultatet. Femrat japonesë dhe zbulojnë sekretin, kjo e bën fityrën e tyre të duket aqere. A i keni menduar ndonjër nëse mund të rinovoni lëkurën e fityrës tuaj, naturisht nuk e këziston ndonjë mrekulli, por ajo që mundemi është të ndimojmë të dukemi më të reja dhe më të shëndechme duke ju dhënë më shumë tonizëm dhe më shumë elasticitet. Dhe një ilaç efektiv dhe i thjesht është të përfitosh nga kjo mask ekonomike japoneze. A doni të dini se çfarë është dhe si bëhet kjo? Kjo mask rinovuese do të kërkoj këta përbërës. 3 lugë oriz organik kafë, 1 lugë e gjysë më gjele uj të distiluar. 2 lukë qaj, avokado e pjekur dhe një gjusë më lukë e qaj mjaltë. Përgatitja, gja e parë që duhet bërë është të gatuhet orizi, ngrohen një orizin dhe pastaj ndaje një ujnë nga orizi, ruaj një dhe orizin dhe ujnë. Ajo që farë duhet bërë tash është që të thajmë orizin dhe të vendosim në një tas tjetër dhe më pas të shtojmë avokadon dhe mjaltin. Përdoni një lupë për ti përzirë për bërstit, disa të kryojt një përzirje homogene. Këtë përzirje aplikoni dhe lujeni për 15 mbëdhje dhe në 20 minuta. Pastaj përdoni topa pambuku për ta larguar atë dhe lajni fytyrën tuaj me ujë orizi. Ja se si ta përdoni aloe verë në varsit të lojt të lëkurës. Aloe vera është një bime mrekullive, jo vetëm për sa i përket lukurës, por dhe të gjithë organismit. Ajo ka në përmbatin e saj 200 përbërsit biologikisht aktiv, si polisakarite, vitamina, enzima, aminoacide dhe minerale. Për të përfituar të gjitha këto vlera, jo duhet vetëm të mërni pak nga gjeli i freskët që ndodhet në brendësitë sajtë, dhe të aplikoni në zonat ku dëshironi të shikoni për mirësime. Gjithse në këtë artiku do t'ju tregoj mënyrat se si ta kombinoni aloe verën me gjdo tip lëkure. Trajtim për lëkur të thatë Për këtë trajtim ju duhen vetëm tre përbërës që mund t'i gjeni ku do, një lukë gjelë e gjelë aloe vera, një lukë mjaltë dhe një lukë vaju liri. Përzini të gjithë këta përbërës në një enë ose në mikser në mënyrë që gjeli aloes të shkrihet plotësisht dhe më pas vendosë një maskë në fityr dhe në qafë në mënyrë të një trajqme. Lëreni të sajt paksa dhe të veproj për 15 minuta dhe më pas shpëllani me ujtë të bolshëm. Trajtim për një fityr mikse Njëtë si më lartë edhe për këtë trajtim do t'ju duhen vetëm 3 përbërës. Në një end përzini një luk gjellet gjell aloe vera, një luk gjellet mjaltë dhe gjusë më banane. Idheni të gjitha në mikser dhe përzini desa të formohet një mas kremoze. Vendosë një atë në fitur dhe qafë për 5-10 minuta dhe në fund shpëllajni me uj dhe sapun. Trajtim për fitur me i ndyrë. Merë një gjellin e aloes në një luk gjellet përzini me një luk gjellet lëngë limoni, dhe një luk gjele kost, mundoni të arrini një masa më kompakte dhe të gjithë përbërjen, vendosën një në fityr dhe në qafë, mbajni për 5-10 në 20 minuta, dhe më pas shpëllaj një maskën me uj dhe sapun. Këto janë tretimet naturale që ushqen dhe hidratojnë lukurën e thatë të fityrës pas dushit. Një ndërgabimet më të shpeshta që bëni gjatë dushit është përdërimi ujtë të nëzet. Një gabimi të rashëguar nga e shkuara, pasi i shpesher ma matë me se larje me ujtë të nëzet është e vetë mënyrë për të qënë sa më të pastër. Por, përdërimi ujtë të nëzet është një ndërarmiqët kryesor të lukurës, pasi bëhet shkak për shfaqën e ekzemës, irritimeve të ndryshme dhe tharjën e saj, Ndërsa lëkura juaj vazhdon të mbetet e thatë dhe pasi aplikoni kremin hidratues të trupit, atëherë ju duhet të përdorni këto trajtime. Vaj bajamesh Pasit të dilni nga dushi, mos të fshini fityrën me peshirë, por lëreni të lagur. Hidhni pak vaj bajamesh në duar dhe masajojni me lëvizet të lehta thore për disa minuta. Më pas, fshini me një peshir të lagur. Fytyra juaj do të jetë më e hidratuar se kur më parë. Kos dhe pure frutash. Kombinimi i këtyre ingredientëve natyral është një ndërzgjidhje më të mira për hidratimin e lëkurës, pasi ai përmban acidin laktik. Ky i fundit hidraton lëkurën, eliminon qelizat e vdekura dhe shërben si eksfoliant për fytyrën. Zieni një patate me gjithë lëkur, hiqen i cipën dhe kaloni në blender. Bashkoni me 3 lukë gjellë e dhe përzieni dhe i sa masa të bëhet homogene. Aplikoni mbi fitur dhe qabë dhe lërni të veproj për 20 minuta. Rezultati do t'ju lër mëse të kënachura. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu. Të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Faleminderit që e pat video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.